Ashtë dikush për atë punë. Klienti zgjedh vetën, kujt i pëlqen, e kupton? Mund ta thash se muhër e parë dhe futesh ma vetëm me dorë, ta bëj prapë asin gjë. Ta bëj prapë me dorë, ta bëj sa herë duhet. E po, e bëj sa herë duhet edhe matu pasaj. Do marrësh ti përgjegjësi. Ku ziesh me mua? Sa kemë mbasi gjon? S'kesh me mua me dorë. S'ke. Jam fuar ti ballore. S'kesh me mua çepe. Me vrave vetëm nuk kesh me mua, vetëm të thëvret vetë. Me çele, se pasaj vjen tu. Pasaj vjen lëpi ashtu. Ma fal, ma fal, ma fal, sa shumë jeta plopir. Do fam nga unë, ka fam. Igor arrogant. Me lehtë çet. Me lehtë çet. Me lehtë çet. Me lehtë çet. Çepe, me dorë ku ti s'ma bën do bej, me ke mësur ande për jashta me mu. Mos e shkalo mua betin. Hep, vazhdo. Kaq. Ai tash i fillim un kamojesin. Nostalgji. Kam çepun noi. Pa lidhje. Kam arrijë do të bëjmë me seriozitet. Po për zot. Nuk shkon të vërtet, nuk shkon të bëj. Jo, jo. Sot Rinesa, Rinesa ka për dhën komentar me nimin për ne ta japim mirë, sonë di se ka për ta dhënë mirë. Ka për ta dikush tjetër që ty nuk të llogarit kon. Dhe ka për ta është ka stilin me përshpun. Po, po, po. Ti do të më dha maksimumin. Po kështu si bëjmë ne. Jo, unë e pej ku mbrishet qefi. Prandaj që cakton detyra ti. Unë e pej ku mbrishet qefi. Se mua ti fat mirë me dorë nuk ma bën dot. As për shakasin gjë, jemi loj, po mua e parë në fund që më vëmë hec kështu me dorë. Hec kështu me dorë se kam të luar çile. Po, e ta them që sy turistit ta them, sy klienti ta them. Se më duket se tash Si që rafsh të bëjmë. Pra, të zëtë shumë mirë. Ta bëjë rafsha dhe qik mirë, Matje. Gjore, bëha, kujdes. Kënje, a gjon shumë serio. Ose në stagjie, në stagjie. Kujdes dhe jare. O, kujdes ki që. Mëse të dhe jare. Iru nuk marë pjesë e hoteli kajtë, sa mbri e nërë, vatë, që nuk marë pjesë. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Vatëm qirë, më sfolë, shumë mirë. E pyjtja e sfolë, jo sfolë. Vatëm e pi kofën, jashtë, a brenda jo, brenda. Do diçka për në grënë, për të pi, du kafe, pa. Oke. Shatë do e ajmë, do. Jo, jo, mi e i thunë klientit, kafe, je për kafe, apo je për në grënë. Ti thunë e pas a kemi këtë të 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 Ma vande. Unë ndeshe i kafe. Ta shkoj. Ta shkoj me... Ha, bu shkoj. Ta shkoj me shikmishën po. Ore, në më spi kafe, se do një të shpa gjumë darke. Mirë. Se dhe t'ja bëjmë për nata në vla. Unë e vla, shatë ko nevoj. Kyrë, edhe unë janë. Zma lëve shmo të rollë, në shatë ko nevoj, denë, me nëzës. Me rollë. Pa e flenë. E me pa e flenë, kështu ashtu e flenë herë. Flenë herë, për shatë që t'ka nevoj. Për ujë e lanë gjë kësë. Po, ne rrim që rrim narën, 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 Do se që për ta që rritë du një tretë ndajke, do të këtë një avantash në mjesë me fjetë për shumë në shumë pisaja. Po, sa që një në flasë, shumë në besoj, në besoj apro. Jo. Po, ika. Jo, e beson, e beson. U, pje, pje. Se duhet. Shko pje. Nëse unë e i rritë turistës për shumë, dhe në shtatë në nxës, a vë dhe në shush? Unë në matë që ku të shkeme flet, duna në flet. Po, pje, a i valjo. Okay, my boy.